harojnë si që kemi bërë edhe një film për... Apo... Unë si gazetar, së bashku me disa kolegë të tjerë, pregatisnim në këto ambiente lajmet e luftës në Thonjza, improvizonim lajme nga fronti dhe pregatisnim disa emisione të posaçme të lajmeve dhe gazeta. Në këto objekt janë të gjitha resurset e nevojshme të mund t'i quaj, të domosdoshme për të qëndruar jo një apo disa orë, po me ditë të tëra mund të qëndrojë brenda.